E në minutat e vazhdim të ndëruar shikues, do të flasim për shëndetin mendor, pra për ndërgjegjësimin, për edukimin edhe për thyrjen e stigmës mendore. E për të diskutuar për shëndetin mendor, ne kemi ftuar në studio Shipe Vitjen, që është psikologe klinike. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Edhe Jehona Bugujevsin, që është drejtoresh e organizatës qeveritare Fearless Minds Kosovo. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, faleminderit. Faktikisht që bisedojmë mohabetin edhe mohabeti, si thonë, kam shumë të transmetuar edhe para se më u fut në studio se këtë bisedë është rreth asaj se si kjo stigma, si thonë, mos më ekzistojë në shoqërinë tonë për personat që kanë nevojë për këshillime tek e fundit ose për një trajtim te psikologu apo jo. Po ne kisha nisë te Jehona, se dyat edhe Jehona dhe Shqipja janë me përvojë, si thonë, vin nga jashtë apo jo. Po Shqipja për shkakun na tha se ka jetuar 20 vjet në Amerikë. Jehona, janë 20 vjetë në Amerika, po jo, tash janë 3 vjetë kjo orë në Kosovë dhe këtë me lutë tash vonë dhe këtë organizatën. Tregoma, kjo ideja thjesht me kontribu, në është edhe me siel një ide, një mentalitet ndryshët të Amerikës. Ashtu ishte, unë vetë kam përjetu ndjenim për me marë ndim psikologën në Amerikë kër ishim, kër kemi shku gjatë luftës, në kanë ofru në shkollë fillor, shkollë të me asme fakt, në ofrojshim psikologë, por në atë kohë nuk deshim anglesh me folë, edhe atër më ka dukë, wow, adin që fari ideje mirë, më kam lëm për shtypje. Ta një gjatë kohës... Sa mi me ndëgju, dikush edhe me ta besu problemin, a? Po, e në Amerike ka nëfru ato në shkollë privat. Pastaj, kër kam kanë vitet e 20 atë jetës tam, e kam një vetën që du me pas ndim, du me lip një psikolog, se më patlin dhe ideja atëherë që është prej shkollës në asme, edhe më kanë ndimu shumë. Kër jam këtim Kosovë të ne, kam vrejt të familjarë të spare, sidomos adoleshentët, janë tepër të vetëdijshëm, tepër taft, inteligent, lexojnë shumë, gjithë dinë anglisht, po e kanë një keqkuptim pak me prindërit, kësë prindërit pak mentalitetin pak, e kuptoj, edhe prindërmi janë ashtu, pak ma ndryshe, e nuk përputhen, po ashtu. E kam pa qëllëshme me hapë një organizatë që i ofronë ndim, me ka një shpresë për rininë e Kosovës, sidomos. Organizatë është e re, a? Po, është e re, po. Nga psikolog? Po, nga psikolog, di kam tre për momentin, Shqipe Vitia është e para që kam marrë në organizat, ta ne kemi Fatlinda Anita Irejgjaj dhe Orta Gashe. Me këto trija bashkëpunaj për momentin. Me probleme, si me thonë, trajtoni problematika të ndryshme që i kanë grupë mosha të ndryshme, jo vesh trita, po jo? E vërtet, po, për momentin me Shqipe njëma të odhegja grupë terapi, terapi grupi, edhe është mundet Shqipja me vazhdu. Me spjegu pak a shumë. Po, Shqipe, shumë ndërëzat. Duke që këshilla nga psikolog, ka shumë psikolog në Kosovë që ofrojnë këshilla edhe trajtim për personat të cilat ka nevoj. Mirë po, këto terapit në grupë nuk kam dëgjua asë njëherë që ka ofru dikush. Të paktën, unë mund them që nuk kam informacione se kush nga psikologët në Kosovë po e aplikon aktualisht këtë terapi grupi. Kështu vin zonat nga adoleshentët që i marim njeve aty në terapi, thonë që pëmdukët vetja si kur t'jam në film, sepse veç që në film kam po kështu të tjilë. Kjo për funksionon jashtë zakonisht shumë mirë, unë ka disa vite që aplikoj terapi në grupi, por tani me qënë se jemi bashkë me Jehonën, jem antare e bordit të shoqatës të Jehona, atëherë gjëja më e parë që ne po e aplikojmë është terapi grupi. Kjo është një terapi relativisht e re, është shumë efikase dhe marrin trajtim në të njëjtën kohë shumë persona. Vinë kryesisht personat që kanë problemin e njëjtë, apo jo? Në zakonisht, në terapi grupi, psikologu bën përgjedhjen, caktojmë një moshë, për shembull, këto herat e fundit ka qenë mosha 15 deri në 20 vjetë. Psikologu është ai i cili përgjedh antarët e grupit, sepse duhen të jenë të njohën nga psikologu, të paktën të kenë një imazh për personin, për antarin e grupit, pastaj të jetë një qasje përafërsisht e njëjt me ata të gjithë. Pjesa tjetër është, duhet të jetë, si që e tha dhe ti, duhet të jenë paka shumë të njëjtave probleme. Sepse nuk mund të afutim aty një person të jetë për shembull me një traumë madhore, dhe një person tjetër që është me angth, sepse pastaj aty situata mund të ndërlidhja është problemat, po. Kështu që kjo, ka disa herë kemi apliku bashkë me shoqatën, dhe unë të ordinanca ku unë punoj, aty zgjedhi pacientat të cilët i kam trajtu që një ko,
Asnjëherë nuk e fus, për shembull, ata që ka ardhur dje ose par dje, që ka 2-3 seanca, po që ka bën më shumë se 10 seanca, sepse duhet të jetë i njohur. Por në këtë rast që duhet ta ceki, çka është akoma nuk e kemi një diversitet në terapi grupi. Janë vetëm vajzat gjitha, janë vetëm femra. E përmendi që mosha është prej 15. Janë këto vajzat të cilat vetë kanë kërkuar ndihmë apo familja i ka shtyrë që të kërkojë ndihmë? Tani është kjo pyetja jote është shumë interesant, sepse kisha pas shumë dëshirë të bëj një lloj thirrje apo një ndërgjegjësim tek prindrit që mos ti ndalojnë apo mos ti stigmatizojnë fëmijët e tyre nëse kërkojnë të takojnë një psikolog, sepse tani jehona po e ofron falas, dhe më thonë të shoqata është falas, është e rëndësishme vetëm ata të vinë, vetëm ata të shprehin atë problemin e tyre. Se si funksionon kjo, është jashtëzakonisht shumë e mirë. Një krahasim apo një dallim nëse terapinë e merë vetë edhe në grupë? Kjo ka shumë rëndësi, sepse në dallim prej terapisë individuale, terapia në grup marrin shërbimin të gjithë për një herë. E para është që ata prezentohen, njoftohen me zveti. Sa janë 4-5 për shumë në fotografi? Shprehin ndjenjat e tyre. Zakonisht mas shumë ti që duhet të jenë në terapi grupi, më tepër se vetantar nuk ka efekt, sepse ata nuk mund të ndjenë koma. Edhe ka më shumë bëhet një mohabet i mirë, të bëhet një debat i mirë. Ja, zakonisht është ka funksionon shumë mirë. Gjëshë jam, po thuaj se, thjesht mund të themi, jam shumë e lumtur që kjo po realizohet dhe pasaj këto si që e thash, shkon në mënyrë, prezentohen, pastaj aty bashk me antarët e grupit dhe unë tregoj një ngjarjen time personale, që të ndihemi të gjithë të barabartë, pastaj japim një mbështetje, një ide, një sugjerim personit, antarit për një problem që ai ka, apo shqetësim, aty shprehen ndjenjat e tyre, emocionet, përkrahen, mbështeten dhe në fund se nuk vinë ma të vjetërit, për shumë? Do të bëjmë edhe këto me të ardhmen, po, do të bëjmë me prenderit, me... Po, interesant edhe diçka edhe jonë, me që punën edhe me Shqipën edhe me psikologet e tjera, për shumë. E tha flanza që na me ze bindim vete me shku të psikologet. Shumë e vërtet, po. Po tash me ndek, bindemi me shku të psikologet, po kur janë edhe një 7-8 vete tjera aty, nështë dikush e... Dikuj i duket halama problem, dhe me ma ndëgju problemin edhe 7-8 vetë, 10 vetë. Êshtë e kundur ta në fakt. A, është e kundur ta? E kundur ta. T'jep vullnet ashtu, t'jep inspirim, se wow, you know, edhe ti ki problem, edhe unë e pasmi njëtin problem, e përputhen atëherë, ndihën më rahat. Nuk janë vetëm, mandi, kjo grup terapia po pësaj që ofron që komoditetin, edhe me të kuptuarit që nuk je i vetëmit person që është duke u balafatuar. Përderisa ka dhe personat e tjerë, përbaluat ma letë, po besoj. Kjo, kur gjatë kohës së terapisë, sepse ajo është gjatë 2-3 orë, dhe shpesheri pës se si po ndjeni, wow, shumë mirë, sepse po ndi vetën që dhe unë nuk jam vetëm, sepse neve nëse mbyllemi brenda shtëpisë, nuk e diskutojmë, ideni kemi se vetëm ne jemi keqë. Në momentin që shqetësimin e ndajmë qoftë me një profesionist ose aty në grupë terapi, ata jashtëzakonisht ishe në ftyrat e tyre një buzëqeshje e jashtëzakonshme, që ata kanë fillu me pa problemin e vetë më ndryshe, nga një kanë vështrim tjetër. Pasaj është qasja, se si ata qasën me njëni tjetërin, shoqërohen pasaj, unë gjithmonë ju kërkoj që të shkëmbeni numrat e telefonit, mund të takojnë, krijoni një grup, edhe pa mua, edhe kështu që kjo ka fillu me qenë shumë interesant. Po që kam ka përqy, jash zakonë shumë, ka qenë kur jehona i ka thonë, a mund të abëjmë një foto, thjesht vetëm për neve,
Jo, okej, okay, mundesh me postu, më pas një problem. A to desha me pyet fakt se e posh fotografin që poshirë në styrat e atyre trive që kanë ardhur aty. Që kjo është qëllimi me thit stigmen, për ata janë shumë guximtari një ja Kosovës. Po jo, se ti e menajon këtë pjesën, dhe më thonë, thirë dikush të të dhe kam një x problem, një x shqetësim, mangë, nuk e di që mund tjetë. Si mande e bën bashkimin e grupeve, të azëm se mund tjetë një grup që ka probleme, të azëm, me prindrit, mos kuptime gjeneratash, ka një grup tjetër që ka një problem krej tjetër, për shumë. Si me Po, këto, kur djente grupi, atëhere e bojmë një temë. Tema gjithmonë është që ka është një rast që të kalon për shtypi ose të kalon dun, të kalumën tënde, okay. Se cilja të atë vetën, tani Shqipja na udhëzon të këshilojna atë personin që për shprej djenjën e vetë, so një mënyrë indihmojna një një tjetërit me asëqaru në djenjën që ti ki ose një këshil që ja kështë japë ti për me përbalu, për shambull ti e ki ankthin, you know, të thëmë merë frym ashtu, ose ti e në depresion, atëhere... Apo duk në ashtu, e? No, më në falë. Jo, në latë kuftimin, okay. Me të ashtu. Sigurat e. Kështë mëral, atëhere, e bëj shpoqen në Instagram, atëhere njerës konkurojnë, o, oh, jam interesu me du me orë, për shumë, po, shumë e mirë. Ka fillu njerëzit të vedisohen për rëndësin e shëndetit mendor edhe që me ulem ru me kohë të profesionist për me marë këshila? Atëherë, kjo është pytje shumë me vend, sepse ne si popull gjithmonë tentojmë të bëhemi psikolog vetë, të mundohemi të menagjojmë pjesë anktioze. Ajo mund të vinë atëherë kur thjesht ka fillu simptomat e jenë shumë të theksuara. Që shpeshherë mua më duhet të bashkëpunimi me psikiatrin ose neurologun për shkak të medikamenteve. Mm-hmm. Kështu që nuk mund të them që vinë që në fillim, rrallë... Apo folë për moshën nuk ka një vedisim të natëshme? Jo, jo, akoma jo, akoma jo. Po, si më thonë, hajde po flasim edhe për atë se kur është momentin, do shta, me u drejtu, ose prindi me cilë fëmijin, për shumë, adoleshentin, aty e njësin është problemet e para, se fëmija nuk është që din shumë, për në adoleshens njësin ato problemet edhe shqetësimet e para, simpatit e para, dashurit e para, shgënjimet e para, atë një prind nëse shef fëmijin e ti që është më ndryshë se zakonisht, sepse tani nuk mund të marrë të gjitha tiparet e një personi, një prind kur e shef fëmijën e tij adoleshent që është më ndryshe, është mbyllën dhomë, mësimet nuk i shkojnë mirë, nuk ushqet në tavolinë me familjarët e tij, mbyllët shumë vetë, mbyllët në dhomë, thjesht nuk ushqet me të tjerët nëse ata tentojnë të bëjnë një udhtim ose një shëtitje ai refuzon të shkojë me ta. Dhe këto janë disa nga simptomat, zot natën dhe e sheh që po qëndron në telefon, thjesht nuk po bën gjumë të mirë. Pastaj duhet të interesohet për shkollën e tij, se çka po ndodh brenda institucionit shkollor. Këto janë çdo prind, nëse jeni prind dhe ju, çdo prind e një fëmijën e tij që nuk është diçka nuk po shkon. Po se sa e pranojmë neve si prind, kjo na duhet. Na zakonisht po jalojmë teknologjisë për shembull. Po se po ka qef me nën telefon shumë, me nën kompjuter shumë. Dhe si më thon ato lojnat që i bojnë fëmijët e sotit. Po jalojmë fajin sa kisë shumë. Gjithçka duhet të jetë ta ketë një limit. Është vërtet. Gjithçka duhet ta ketë një limit. Për shembull, nëse fëmia qëndron me orë të tëra në telefon, ai nuk ka aftësi të mjaftueshme të mësoj për shkollën, ose të jetë i vëmendshëm, ose shpeshherë hasi që thot ushqehet me telefon, dhe më thonë, anën lunë, anën tjetër ushqehet, dhe që kjo është jashtë zakonisht e gabuar. Po që e bojnë shumica. Po, dhe më thonë shumica. Kështu që gjdo prind mund t'i sho ato ndryshimet të fëmija i ti dhe të trokas apo të bëj një konsult të shkurtër në përmjet telefonit me një psikolog. E në të me cikë të qka, I think është rëndësishme mbrojtja të fëmija, support. Që e thënë kje shumë e fort. Mendoj që dhe me supportu fëmijën tanë. Me mbështet. Me mbështet, falim deri. Shka lidhë, shumë mirë. Me mbështet se është shumë e rëndësishme nëse vjen fëmiju të shprej që nuk pëndijet mirë, unë e besoj, unë e përnisna pri familjes tame, mame jam, you know, që është depresioni, që ka është ankthi. S'kemi ditë kur për këto ka dojnë të ashtu. Po të kuptoj, po unë e veq ju bëj apel prindve të dëgjoni fëmijë të jovë. Nëse ka guximi me orë me thonë që ka problem dhe shka, ju lutemi, atën kushton një rëndësi. Shpesher edhe këtu fillon neglizhimi, të me thonë prind duke mos pasur dëshat kurajër e mjaftueshme për të ofruar ndime dhe për ta pranu realitetin,
Shpesher kam dëgjuar që nuk i vojnë veshin edhe qoftë një mërzie të vazhdueshme të një fëmis, edhe mandej këtu fillon edhe përkeqësohet gjendja. Cili do të ishte në fakt mesazhi juaj për familjen përgjithësi, edhe si ta vrejnë ata kur diçka nuk është në rregull, që të lajmërohen me kohë, sipas po mendojmë andej edhe tretmani, terapia do të jetë më afas shkurt, rezultatet do të jenë më të dukshme. Atëherë nëse nisna nga një problematikë e thellë, unë kam bënë dhe trajtoj rastet e fëmijëve autik, problemet e çrregullimit pervaziv. Atëherë kur vjen prindrit me një fëmijë 5 vjeç dhe e pyes kur e ke vrejt për herë të parë që diçka nuk po shkon, falni. Që në moshën 2 vjeçare dhe 3 vjet tjera që ka ndodhur, domethënë ka prit, sepse mos një ditë po flet, mos një ditë po ndodh diçka. Dhe pastaj nëse ai fëmijë është rrit me ato problematika, është shumë vështirë të ndërhyet. Ndërsa kur vjen i prind me fëmijën 2 vjeç që sapo i janë shfaq simptomat, sepse simptomat shfaqen në moshën 18 muajsh dhe secili prind i e ndjen zakonisht nënat është e pamundur që mos të ndjejë që diçka nuk po shkon, po shpesh herë ndodh dhe drejtohen te një profesionist dhe i thotë ok, prit deri mas moshës 3 vjeçare, që unë nuk pajtohem në asnjë. Ose edhe lexojnë në internet gjithçka dhe në internet thuhet që deri moshën 5 vjeçare ndodh. Edhe ajo ndodh shumë shpesh, domethënë nëse e shohim çfarë do lloj problematike te fëmijët tonë, do t'ju lutesha të gjithë prindërve që ta ndëgjoni fëmijën apo nëse e sheni që diçka nuk po shkon, të merrni një mendim apo një këshill nga psikologu, nëse ka probleme të tilla apo çfarë do lloj probleme. Sa i përket të rriturve, tani shpesh herë ndodh për shembull është vajzat zakonisht e bëjnë më shumë, e thjesht kontakton në telefon dhe kur më thotë që jam ndër 18 vjet, atëherë unë provoj me kontaktu me prindrit, por jo të kësha lutë nëse ka mundësi biseda me mitë veç mes neve, sepse prindrit nuk më mbështesin e të tjera. Do më thonë, është jashtë zakonisht shumë e përhapë. Si reagojnë prindrit, fakt, kur, si më thonë, ju insistoni që me i taku edhe prindrit, me i taku edhe familjarë, se veç ashtu terapia ka efekt? Gjithë se si one, gjithë herë marë prindrit në telefon. A e pranojnë prindrit apo janë të pri me thonë hajtë se s'ka problem veç polas drohët e kohë? Babat, burat shqiptar e kanë shumë të vështirë të pranojnë trajtimin të psikologu. Përsh po. Për shembull ndodhë që thotë, jo e adresojnë gjithmonë që unë po kujdesen për çështjen financiare, nuk më ngon asgjë, ka të gjitha kushtet, po kur e pyes po sa kohë ndani për fëmijën e juaj, a do më fal, s'kam po, më thon po. Më thon kjo është ajo që të gjithë këtyne problematikave ju mungojnë komunikimi familjar. Më thonë, është në mungesë jashtë zakonisht. Pra, që kjo dinamika jetës ka bërë që shpeshherë edhe ne prindrit ndihemi në faj, se një pjesë të madhe të ditës e kalojmë në punë, duke u marrë me aktivitete. Edhe duke u mundu me ndrej standardin atyre, po që po shkakojmë probleme tjera. Po, këto dhe desha. Një barazi. Duke u mundu me kriju një stabilitet si që e pak më përpara, çdo gjë duhet ta ketë limitin e vetë. Dhe më thonë, duhet ta ketë limitin, për shambull, të ndajmë kohë për fëmijët, për punën, për angazhime tjera, sepse nëse na shkon kjo në disbalans, diçka do të ndodhë. Jose, adim se po më qudit, se dhe më thonë, nëse po bëhet fjallë për adoleshen, që jenë 5-16 vjeqare, kryesisht në moshën 18 vjeqare, duhet i kemë prindrit e ri ata. Po. Zakonisht prindrit e ri, që thjesht dhe duhet i kuptoni shumë a shumë. Nuk janë, nuk e fjallë për 60 vjeqare, 65 vjeqare, që mund të kenë edhe, si më thonë, dalime shumë të mbla. Po më qudit, kë fakt. Këtu nuk isha lidh asë njëherë që a janë qytetar, a janë fshatar, a janë të shkolluar apo të pashkolluar, thjesht është mentaliteti me cilin është rrit ai person dhe ai reflekton po ashtu në familjen e ti. Më falë edhe du me ti diçka për Dafina Zeqirin, me këngën që ka qitë duro, po kemi shumë, ma shumë po lipin njerës ndim, përshka këngët sojna dhe guximit sojna, edhe më bënë në ekstrem support, jam shumë e lumëtër për supportin që ma bënë ajo. Êshtë e vërtet kjo, apo jam bravo i qovë Dafinës që e ka bo këtë atë tepër të guxim shumë. Tepër është. Për vete që është prej, edhe mandej që e ka bo për vete. Jam shumë falenderuse, se më kanë ndimu shumë për me ndrit
awareness ndër gjithësimin ndaj shëndetit mendor. Se dim çfarë populariteti ka Dafina për shkakun te tricë domosdoshmë. Bravo, po. E ka bënë punë shumë mirë. Bravo qoftë. Edhe kur keni më janisë edhe për të tjerë, për të vjetrit. A mendoni që kam e pas shumë shkurt se si? Shumë shpejt. Për të vjetrit, për të vjetrit. Për të vjetrit, po. Ti kena me tjerë parën. Ti parën. Po, unë kam marrë parë. Edhe me ty stigmën te meshkuj. Te ke fundit të bëjmë një muhabet, të bëjmë një debat, edhe normalisht ka pse me ik prej muhabetit, prej debatit, që janë probleme me të cilat po ballafaqohemi secili dhe pse të mos i bëjmë. Po ka njerëz për shkakun tash që si më thon e kërkojnë një derë të tillë, edhe mirë që po e bëni. Mi ka ndryshuar unë bazë asaj çfarë çfarë përjetojmë dhe çfarë shohim, ka ndryshuar mentaliteti kur flitet për shëndetin mendor në përgjithësi. Mirë, mendon se kjo situata me pandeminë dhe që ka filluar këtë krizën problemet me një përgjigje po jo se s'kemi shumë shëndetit mendor s'ka ku. Normalisht pjesa e pandemisë e ka ashpërsu. E ka rëndu shëndetin mendor ja zakonisht shumë. Okej. Okay. Shumë faleminderit që erdhët sot në studio, edhe na u kënaqëm me këtë mohabet, edhe shumë mirë që po ndëgjojmë për, si më thon, për avancime të tilla, se unë e quaj avancim të tillë të shoqërisë. Kur kemi diçka. Faleminderit edhe juve për ftesën. Atëherë çdo bisedë e tillë, po besoj që do duhet të shkon në veshin e prindërve. Mm-hmm. Atëherë ju falenderoj për ftesën dhe për kohën. Okay. Si, e kemi edhe një material që duhet ta transmetojmë, është fjalë për ekonominë globale, shumë prej vendeve të varfra pra në botë, në fakt janë duke u përballur me vështirësi për rrimë këmbje të dobët. Normalisht e dim që e ka shkatruar ekonominë në shumë vende pandemia, kështu që në këtë aspekt është edhe kronika që ka bërë Gonti Malita. Mandej ekspertët e Fondit Monetar Ndërkombëtar thonë se për 3 vitet e ardhshme nevojitet diku mbi 500 miliard dollar për të bërë ballë pandemisë edhe për të zënë hapin e ekonomive të zhvilluara. Materialin vazhdim na sjell më shumë detaje, ndjekim bashkë.